totali i borxhit të paraportuar, të fshehur nga qeveria Edi Ramës, vetëm gjatë vitit kaluar, arrin shifrën e 610 milion euro. Ky manipulim i dhënave, kjo fshehje e borxhit real dhe detyrimeve është një vepër e rëndë pasi ka vendosur buxhetin në një rrezik të paprecedent. Arkitekti kësaj skeme mafioze, kësaj skeme kriminale, është kryeministri, që projekton ndarjen e pronave dhe parave të shqiptarëve si tjetë feudi i ti personal. Ka shkatruar çdo institucion dhe ka shkelur kushtetutën e vendit.